Në jetën tonë ka gjithmonë të papritura, por këto të papritura të gjithë duam të vëmë nën kontroll sa më thjesht, sa më gjatë. Sa gjatë? Plot 2 vite, që ju të jeni të sigurt se asgjë e papritur nuk do të ndodhë. Ju sjellim një kredi personale ku surpriza qëndron vetëm tek dhuratat që do të bëni. Më shumë se kaq, mund t'ju themi vetëm gëzuar festat pa surpriza. Raiffeisen Bank, lehtësojmë jetën tuaj.